vëmendje edhe reagimin që ka patur sot në rrjetet sociale zoti Myslym Urrizi, i cili nuk ka marrë pjesë në Këshillin Kombëtar të Partisë Demokratike, por jo vetëm kaq, ai nuk e ka pranuar, nuk është prole, themi, këtij lloj bashkimi. Pse? Zoti Urrizi në një postim të gjatë në mediat sociale ka sqaruar të gjitha arsyet sepse ai është kundër kësaj forme të bashkimit, ku në pikën kryesore dhe në thelb të shkrimit të tij, zoti Urrizi thotë se nuk është respektuar statuti. Sipas tij, me afrimet që bën në kryesi, shkelet fryma e statutit dhe nuk mund të pranoj këtë mënyrë që është zgjedhur. Zoti Urrizi propozon që të kishte një kuvend kombëtar, kuvendi kombëtar të kishte një kuvend pajtues, siç e quan ai, më pas të kishte një zgjedhje të Këshillit Kombëtar e më pas Këshilli Kombëtar të zgjidhte edhe kryesinë e re, ku të gjithë të garonin mes njëri tjetrit dhe të mizotronte vota se kush kishte shumicën dhe kush do të kishte pakicën. Dhe nuk pranon që të ketë nga këto afrime të cilat institucionin e votës e anashkalojnë, por marrin pozicione për shkak të asaj që përfaqësojnë si në grupin parlamentar o edhe në kryesinë e kuvendit. Tashmë diskutime vazhdojnë në kryesi dhe më njëherë më pas do të jetë në Këshill, atje do të miratohen dhe ndryshime statutore. Anesti, sa parashikohet të zgjatë kjo mbledhje atëre? Sipas parashikimeve duket pretendohet që do të zgjas deri në orën 18, pasi është thënë që të gjithë anëtarët e Këshillit Kombëtar do të shkojnë në protestën poshtë shtëpisë së zotit Berisha. Nuk do të jetë një mbledhje e gjatë për shkak se një renditë ka, por do të presim nëse do të ketë debat edhe në Këshillin Kombëtar, nëse do të ketë mospranim të formulës që do të zgjidhet për të bashkim të Partisë Demokratike. Procedura do të jetë vetëm me ngritje dore, por dhe duhen 2/3 të gjithë anëtarët e Këshillit Kombëtar që dy ndryshime statutore të quhen të miratuara, por miratimi tyre do të kërkojë edhe një ratifikim në kuvendin e ardhshëm të Partisë Demokratike, pasi sipas statutit, edhe pse kuvendi Këshilli Kombëtar, ndjes Këshilli Kombëtar mund të ketë ndryshime statutore, sërish ratifikimi tyre dhe vula e fundit jepet në kuvendin më të afërt kombëtar.